23 vjet më parë forcat serbe e vran piktorin Kadri Kadriu. Vepra e tij edhe sot gjithmonë mbetet si kujtim për brezat e rinj. Në shtëpinë e tij te Kroi Vitakut mbetet e hapur një ekspozit me veprat e tij. Janë shtëpit që ndryshe njihen si kullat e piktorit të ndjerë Mitrovicas Kadri Kadriu. 23 vjet më parë duke u kthyer në shtëpinë e tij, këtu në Kroi të Vitakut në veri, forcat serbe e vrasin dhe më pas e masakrojnë. Atë e vran, por jo dhe artin e Kadriut. Brenda mureve të këtyre shtëpive qëndron një ekspozite për hershme e tij. Aty janë brushat dhe ngjyrat që i kanë rezistuar periudhës së luftës. Mbas Elirin e donte të shumë, të cilën e tregoi edhe përmes pikturës. Ai punonte gjithë në mujë ngushtë dhe korrekt, kur ka diell më shumë. Edhe donte diellin shumë tante, pse donte Elirin tante. Edhe shef punimet e tij që kanë diell dhe rrezë kanë. Aliu i ka të freskëta kujtimet se si ndodhi vrasja vllaut të tij. Forcat serbe e kanë masakru, edhe veshin e kanë hjek, se adhurante Van Gogit, një po kjo nuk ishte Van Gogi i Holandës, po kjo ishte Van Gogi i Kosovës. Por pse vranë serbët piktorin Kadri Kadriu? Ajo vequë për artë vequë, për artin, për kulturën, se kultura jo pëngante, se kultura o shpirti popjet, për me ngrit një popull edhe për me deshta dhemës kulturës. Për nder të kujtimit të 23 vjetorit të piktorit Mitrovicas Kadri Kadriu, është hapur edhe një ekspozite quajtur Ngujimi, artistë të ndryshëm vendas.